Në asajë të bashkëpunimit të komunës Likovës me organizatën humanitare Kalliri i Mirësisë dhe Islamic Relief Kosova përmes projektit Vash Harmony, nga këto organizata si motra, Likovës ju donua një kamion i ri special për mbledhjen e mbeturinave e që do të përdoret nga Ndërmarrja Komunale Pisha. Sot është një ditë e veçantë për komunën e Likovës, për Ndërmarrjen Komunale Pisha, ku kemi misafir, kemi një njeri, kemi disa shoqata të cilët kanë kontribuar shumë në të mirë të banorëve të komunës tonë, edhe atë të Kallirit Mirësisë dhe të relievit islamik, i cili është i shtrirë në Ballkan, në Evropë dhe gjithka, dhe jemi shumë faleminderues për arsye se sot pranojmë në një donacion, një kamion të ri në të mirë të Ndërmarrjes Komunale Pisha, me çka Ndërmarrja do t'i obligoje dhe do fillojmë projektin e radhës për t'i obliguar të gjithë banorët e komunës tonë, të cilët kanë shtëpi që të jenë antar të Ndërmarrjes, dhe Ndërmarrja do i krinë obligimet e nevojshme, po ashtu më herët u dhuruan edhe shporta të mëdha, ku do të vendosmi në për rrugica, në për hapësira publike, me çka sinqerisht ju jemi shumë faleminderues dhe këtë investim të cilën e bojnë këta është në interes të Ndërmarrjes të banorëve të komunës së Likovës. Më herët kemi pranuar edhe donacione të tjera nga shoqata Kalliri i Mirësisë dhe Relievi Islamik, po ashtu më herët është dhuruar edhe një autoambulancë të shtëpia Shëndetit, me çka jemi mirënjohës në atë ditë. Edhe një herë ju falenderoj të gjithëve, Zoti ju dhash të mira të gjithëve, dhe shpresoj që ky donacion për komunën e Likovës nuk do jetë i fundit dhe do vazhdojmë bashkarisht në të mirë të qytetarëve tanë. Nderuar drejtor i organizatës ndërkombëtare komunitare Islamic Relief, zyrja e tyre në Kosovë dhe Shqipëri, Dr. Muhamet Soliman, nderuar kryetari i komunës Likovës, zotëri Erkan Arifi, të nderuar përfaqësues të mediave, të nderuar të pranishëm, më lejoni që fillimisht t'ju përshëndes dhe njëherët t'ju dëshiroj mirëseardhje në këtë event me rastin e promovimit të fazës së dytë të projektit Vash Harmony që po realizojmë me komunën e Likovës. Ky projekt do të thotë është faza e dytë e këtij projekti, faza e parë do të përfunduar ku bëm shpërndarjen e 560 kontejnerëve për grumbullimin e mbeturinave. Kjo është faza e dytë ku bëhet donacion një kamion i gjeneratës më të re 00, do të thotë i cili do të shërbejë Ndërmarrjes Komunale Pisha këtu në komunën e Likovës për të realizuar punët e saj, do të thotë në mënyrë më efikase që të ofrojë një ambient sa më të pastër për banorët e komunës së Likovës. Kjo ishte edhe qëllimi i këtij projekti, do të thotë në një farforme të ndikojmë në përmirësimin apo mirëmbajtjen e ambientit jetësor, ashtu që edhe banorët e komunës së Likovës të kenë një ambient sa më të pastër. Uroj që ky donacion të i shërbej fillimisht Ndërmarrjes Komunale Pishat, po njëkohësisht benefitet nga ky donacion ti shijojnë edhe të gjithë banorët e komunës së Likovës. Ju falenderit për mirëkuptimin, për mbështetjen nga ana e komunës dhe nga të gjithë ato të cilët kanë mundësuar që ky projekt realizohet. Krejt në fund, dua t'i falenderoj të gjithë që një formë apo një formë tjetër kontribuan që ky projekt realizohet, duke u nisur nga donatorët, organizata ndërkombëtare humanitare Islamic Relief, zyrja e tyre në Kosovë, po edhe ne si Kalliri i Mirësisë, të cilët po realizojmë këtë projekt. Urime edhe një herë dhe mirupafshim në takime tjera të radhës në të mirë të komunës së Likovës në projekte të cilët do të mundohemi të realizojmë edhe në të ardhmen. Dear Mr. Erkan Arifi, Mayor of sot është një ditë e veçantë për mu, për shkak se jemi këtu me një shkak domethënë të madhërisëm, shumë të bukur. Sot jemi këtu për ta dorëzuar kamionin për mbledhje të mbeturinave të madh, që është pjesa e dytë ose faza e dytë të këtij projektit. Pas bisedimeve të shkurta që i patëm në takim me kryetarin e komunës paraprakisht, jemi tepër të gëzuar të dëgjojmë se pjesa e parë
donacionit të 580 kontinjerave janë shpërndarë në mënyrë reciproke, edhe do më thonë është në rrjedhë shpërndarja e kontinjerave, po jemi të gëzuar se procesi është në ecuri shumë pozitive edhe shumë të mirë. Pastaj sot jemi këtu për ta dorëzuar kamionin, siç përmendëm më herët, edhe së shpejti, gjatë vitit të ardhshëm, do e realizojmë edhe pjesën e fundit të këtij projektit. Jemi tepër të gëzuar me progresin, jemi tepër të gëzuar me bashkëpunimin me komunën edhe me Kallirin e Mirësisë, edhe shpresojmë si përfaqësues i zyrës së Islamic Reliefit në Kosovë edhe Shqipëri, edhe të familjes më të gjerë Islamic Relief Worldwide në nivel ndërkombëtar, do të mundohemi që t'ja ofrojmë përkrahjen nga secili aspekt komunës Likovës edhe gjitha komunave tjera që kanë nevojë në Republikën e Maqedonisë. Ju faleminderit për mikpritjen edhe për gjithçka. And the organization Kaliri Mirësisë, and we hope to have more and more collaboration in the future. Thank you. Do të vetë punoj të jume. Vlen të përmendet se ky nuk është donacioni i parë për komunën e Likovës, nga se Islamic Relief Kosova në bashkëpunim me organizatën humanitare Kalliri i Mirësisë, gjatë periudhës së pandemisë me COVID-19, shtëpisë së shëndetit Likova i dhuruan një autoambulancë. Si dhe muaj më parë, i donuan gjithashtu edhe 586 kontejner për mbeturina. Gjithashtu paralajmërohet se bashkëpunimi midis komunës dhe këtyre dy organizatave si motra do të vazhdojë edhe në të ardhmen.